Mbyllur së bashku tek këshilli politik, Damian Gjiknuri, Rudin Hajdari, Oert Bylykbashi dhe Petrit Vasili, së bashku edhe me ekspertë të partive politike dhe ata të reformës zgjedhore, ndërsa duket se do të mbahet fjala pra për afatin e 31 majit, kur politika shqiptare u tha ndërkombëtarëve se ky afat do të përmbyllet. Në një komunikim të drejtë për drejtë nga Pallati i Kongreseve kam kolegin Klesiana Omeri, e cila do të na jap detajet e asaj që po ndodh dhe kur mund të kemi një mbyllje të këtij këshilli. Klesiana? Për disa orë është vazhdon takimi, në fakt ka rinisur pas një pushimi relativisht të shkurtër, ka pasur diskutime gjatë këtyre orëve lidhur me rolin e policisë në fushatën zgjedhore dhe në procesin e numërimit. Ka qenë kjo një nga kërkesat e Partisë Demokratike. Duket se sa i përket vendosjes së oficerëve të policisë në sallat e numërimit do të jetë një nga pikat që do të pranohet nga majoranca, por do të ndahen në një tjetër pikë në fakt që lidhet me ndryshimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit nga një ministër teknik që Partia Demokratike kërkon që të vendoset 100 ditë para zgjedhjeve. Por në fakt kjo nuk është pranuar nga majoranca, ka pasur kundërshtime në fakt jo vetëm ditën e sotme, por vazhdimisht pasi kjo në fakt mund të jepte mundësinë edhe krijimin e një qeverie teknike që ka qenë edhe kushti kryesor i Partisë Demokratike, por duke qenë se edhe vetë kryeministri Edi Rama e ka bërë qartë që një kusht i tillë nuk do të pranohet. Gjithashtu ka pasur diskutime dhe për vendosjen e kamerave të sigurisë në sallat e numërimit të votave dhe kjo pikë duket se ka pasur dakordsim. Një tjetër pikë që pritet të diskutohet në pjesën e dytë të takimit do të jetë roli i prokurorisë në procesin zgjedhor, pasi Partia Demokratike ka kërkuar që të ketë një rol të posaçëm prokuroria në hetimin e krimeve zgjedhore, madje nëse do të jetë nevojshme të jetë edhe SPAK që do t'i hetoj këto krime zgjedhore. Me sa duket majoranca pritet që të lëshoj pe, nëse mund t'a themi kështu, lidhur me këtë kërkes të Partisë Demokratike për të gjetur konsensus. Si në fakt to janë parashikuar që të diskutohen në rendin e ditës së sot me Besi, me sa duket sot të pak do të kemi një dakordsi për shumicën e pikave që janë parashtruar të ndodhin. Po Besi. Kesana, do të rikthehemi edhe një herë tek një pikë e juaja e raportimit ku deklaruat se Partia Demokratike kërkon që drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit të zëvendësohet me një ministër teknik. Tani i bie që ky ministër të dublojë ministrinë e brendshme dhe ministrin që është në detyrë. Çfarë kërkon të thotë Selia Blu në këtë pjesë përveç qëllimit që sipas tyre garanton ruajtjen e zgjedhjeve? Po si mund të realizohet pra dy ministra të brendshëm, një teknik dhe një që ka postin ose mandatin e plot? Jo, Besi, kërkohet që të emërohet një ministër teknik dhe kjo në fakt nga kushti, duke plotësuar një nga kushtet që Partia Demokratike kërkon për qeveri teknike, por që të zëvendësohet ministri i brendshëm aktual, por në fakt lidhur me këtë pikë majoranca duket se nuk do të bëjë lëshime, pasi e ka bërë të qartë që kushti për qeveri teknike nuk do të pranohet, por për sa i përket rolit të policisë, pasjen e oficerëve të policisë në sallat e numërimit, në gjithë procesin zgjedhor për të monitoruar të gjithë këtë proces të rëndësishëm, duket se do të ketë dakordsi, pasi kanë rënë dakord që të kenë oficerë të ndryshëm të policisë pikërisht për të monitoruar këtë proces zgjedhor, po ashtu edhe për vendosjen e kamerave të sigurisë. Besi. Po, Klesiana, teksa jemi në pritje tashmë prej më shumë se 3 orës që të kemi edhe një raportim ose një mbyllje të këtij këshilli. Mund të themi që forcat politike janë angazhuar ta përmbyllin më herët se 31 maj reformën zgjedhore, duke marrë parasysh se kjo është, besoj, mbledhja më e gjatë edhe nga raportimet që ju keni bërë nga terreni? Në fakt, Besi pritet që të ketë takim edhe në datën 31 maj, pasi çështjet janë të ngjeshura dhe dua të theksoj dy prej pikave që janë shumë të rëndësishme dhe që palët duket se nuk kanë gjetur konsensus, siç është depolitizimi i administratës zgjedhore, por edhe çështja e kolegjit zgjedhor. Ne kemi raportuar që një nga kërkesat e Partisë Demokratike ka qenë që gjyqtarët e kolegjit zgjedhor të mos jenë në trysninë e vettingut, ndërkohë për majorancën kjo është një ndërhyrje në sistemin e drejtësisë, pasi sipas tyre duhet ta kalojnë procesin e vettingut. Partia Demokratike e sheh si një formë presioni dhe duket se palët ndahin pikë qëndrimet e tyre. Gjithashtu edhe për depolitizimin e administratës, pasi përfshihet edhe reformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Këto janë disa nga pikat që pritet të diskutohen në mbledhjen e fundit, në fakt, pasi për këto pika duket se ka dhe më shumë mosdakordsi. Gjithsesi, ajo çfarë mund të themi me siguri është fakti që palët do ta kenë një draft, pasi duke pasur parasysh edhe nxitjen dhe ndërhyrjen e
vazhdueshme që kanë bërë ndërkombëtarët si një nga kushtet më të rëndësishme për Shqipërinë drejt rrugës së Bashkimit Evropian. Palët janë angazhuar maksimalisht për ta pasur një draft të paktën sa i përket rekomandimeve të OSBE Odirit, pasi sistemi zgjedhor është lënë, ndryshimi i kodit është lënë për një moment të dytë besi. Mirë, Klesena, faleminderit edhe për momentin, për informacionet që përcollen. Ne do të jemi në pritje në fakt edhe të përmbylljes së këtij këshilli dhe të foljes ose të fjalës së aktorëve politik. Përshëndetemi me Klesena Omerin, ndërsa do të vijojmë me të tjera informacione.